Përshëndetje të nderuar teleshikues, Drita Televizionit jemi së bashku në këtë edicion informativ ju njohim me zhvillimet e ditës. Pas një takimi me liderët e Ballkanit perëndimor, kryeministri Edi Rama zhvilloi një konferencë për shtyp me gazetarët, ku bëri të ditur se Bashkimi Evropian ka një plan të qartë financiar ekonomik për mbështetjen e vendeve të Ballkanit perëndimor. Ndërsa për sa i përket mungesës së kryeministrit Albin Kurti në takim, a i tha se të gjithë ishin të ftuar dhe kushdeshi erdhe. Pas një takimi me liderët e Ballkanit perëndimor, kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një konferencë për shtyp me gazetarët. Në konferencë, Rama bëri me dije se Bashkimi Evropian ka një plan të qartë financiar ekonomik për mbështetjen e vendeve të Ballkanit perëndimor. Që do thot, paralelisht me curinë e procesit të negociatave, të kemi një mbështetje ekstra financiare dhe ekonomike për vendet e Ballkanit perëndimor. Ndërkohë, për sa i përket mosardhjes së kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në takim me liderët e rajonit dhe komisionerin e Bashkimit Evropian Rama tha: "Për sa i përket pyetjes së dytë, nuk shoh asnjë interes sepse ishin të gjithë ftuar dhe kush deshi erdhi, kush smundi s'erdhi." Gjatë konferencës, Rama u pyet në lidhje me zhvillimet e fundit të drejtësisë që kanë prekur ish bashkëpunëtorët e tij socialist, më konkretisht Safe Gjicin, Rahman Rajon dhe Arben Ahmetajn, por edhe për disa emra të tjerë, të cilët janë përmendur gjërësisht për probleme dhe lidhjet me ngjarjet jashtëligjshme, për të cilat tha: "Për të gjitha këto pyetje, duhet klikoni në faqen time në Facebook dhe duhet i referoheni mesazhit tim për gjithë shqiptarët, ku të gjitha këto pyetje dhe më shumë se kaq kanë marrë përgjigjen time. Edhe për këtë duhet klikoni në faqen time në Facebook, t'i referoni mesazhit që kanë bërë për gjithë shqiptarët përpara pak ditësh dhe keni përgjigjen brenda." Liderët e vendeve të Ballkanit perëndimor me preashtim të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti morën pjesë në takimin një formal në Tiranë të ftuar nga kryeministri Edi Rama. Liderët e rajonit së bashku me komisionerin për zgjerimin Oliver Vahelej drekua mes ditën e së hënës në takimin një formal ku diskutua për procesin e Berlinit. Me ftesë të kryeministrit Edi Rama, liderët e Ballkanit Perëndimor dhe komisioneri i zgjerimit në Bashkimin Evropian Oliver Vahelej janë mbledhur në një takim jo zyrtar në Tiranë. Në tërheqjen e diskutimeve për procesin e Berlinit mungoi Kosova. Kryeministri Albin Kurti ndodhi në Greqi në simpoziumin ndërkombëtar Symi që zhvillohet çdo vit nisme ish-kryeministrit George Papandreou. Zyrtarisht, zëdhënësi qeverisë në Prishtinë përpara kryeziu bëri me dije se për shkak të agjencisë së përcaktuar më herët, kryeministri Albin Kurti nuk do të ishte në takimin e liderëve ballkanik dhe përfaqësuesve të Bashkimit Evropian. Mbetet e pakonfirmuar zyrtarisht nëse për Albin Kurtin ishte i pamundur anudhimi i pjesëmarrjeve në Simi apo refuzon të takohet me Edi Ramën. Kjo është hera e parë që kreu i qeverisë së Kosovës i përgjigjet me një jo takimit me homologun e tij Rama. Për aq kohë sa takimi u zyrtar ishte në nivel kryeministrash, bisedave mes Ana Brnabić të Serbisë, Dritan Abazović të Malit të Zi, Dimitar Kovacevski të Maqedonisë së Veriut, Borjana Kristo të Bosnjë-Hercegovinës dhe përfaqësuesit Bashkimit Evropian nuk u bashkua asnjë përfaqësues nga Kosova. Takimi informal në vilën qeveritare 30 i prin samitit të radhës së procesit Berlinit për herë të parë ai do të zhvillohet në Tiranë në mesin e tetorit. Ai nuk është zhvilluar asnjëherë në një nga vendet e Ballkanit Perëndimor dhe mbajtja e tij në vendin ton tregon për antar simin e Ballkanit Perëndimor në klubin evropian. Në samitin e fundit, atë të një vit më parë në Berlin, u nënshkruan tre marrëveshje mes 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor për lëvizjen e lirë të qytetarëve me karta identiteti dhe njohjen e diplomave të kualifikimeve për mjekë, dentistët dhe arkitektët. Rigjadërimi i procesit Berlinit në drejtimin e kancelarit gjerman Olaf Scholz, duke se çoi edhe në mbylljen e Ballkanit të hapur një nismë që shkaktoi debate të forta në vendin tonë dhe përplasje me Kosovën, e cila e refuzoi atë që në fillim. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk mori pjesë në takimin një formal të udhëheqësve të Ballkanit Perëndimor që u mbajtë të hënën në Tiranë. Zëdhënësi i qeverisë për parim kreziu bëri të ditur se Kurti nga dita e diel po merr pjesë në edicionin e 25 të simpoziumit ndërkombëtar Syme që mbahet në Greqi, pesmarja të cilet atje ishte konfirmuar disa kohë më parë.
Kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, nuk do të marrë pjesë në një takim jo formal të udhëheqësve të Ballkanit Perëndimor që pritet të mbahet sot në Tiranë. Lajmin e ka bërë të ditur zëdhënësi i qeverisë, përparim Kryeziu, i cili tha se kryeministri ka angazhime të tjera në Greqi. Kryeministri Kurti e ka njoftuar kryeministrin Rama që nuk do të mund të shkojë kësaj radhe, meqenëse muaj më parë ka konfirmuar pjesëmarrjen në një konferencë në Kreta e Greqisë. Ekupaneli për Ballkanin Perëndimor është saktësisht në ditën e njëjtë e në kohën e njëjtë, ka shkruar ai në Facebook. Takimi në Shqipëri është organizuar nga kryeministri Edi Rama në kuadër të përgatitjeve për samitin e procesit të Berlinit, që do të mbahet në Tiranë më 16 tetor. Natyrisht, kryeministri Kurti do të marrë pjesë në samitin e procesit të Berlinit që do të mbahet në Tiranë, data të cilit dihet 16 tetor 2023, tha Kryeziu. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, vendi të cilit si vetë kryeson procesin e Berlinit, ka paralajmëruar takimin jo formal gjatë turneut të tij në shtetet e Ballkanit Perëndimor pak ditë më parë. Ky takim është thënë se ka për qëllim diskutimin dhe koordinimin për të hartuar kërkesa të përbashkëta për të paraqitur në samitin e tetorit, ku pritet të marrin pjesë udhëheqës të vendeve të Bashkimit Evropian. I pranishëm në këtë mbledhje pritet të jetë dhe komisioneri i Bashkimit Evropian për fuqinësi dhe zgjerim Oliver Varhelyi. Një draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe në Kosovë, i propozuar nga kryeministri i Shqipërisë dhe anulimi i mbledhjes së përbashkët mes qeverive së Shqipërisë dhe asaj të Kosovës, që ishte parashikuar të mbahej më 14 qershor, i ka përçarë raportet mes Ramës dhe Kurtit, të cilët kanë preferuar të argumentojnë me njëri tjetrin nga distanca përmes deklaratave. Mospajtimet mes dy udhëheqësve kulmuan me 6 korrik, kur Kurti refuzoi të takonte Ramën, i cili qëndroi për një vizitë zyrtare në Prishtinë. Rama u prit nga presidenti e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryetari i kuvendit të Kosovës Glavko Njufca. Ministri i ri i Brendshëm Tauland Balla mblodhi të gjitha strukturat drejtuese të policisë së shtetit duke dhënë porositë kryesore të punës dhe duke caktuar dhe prioritetet e punës së tij në krye të ministrisë. Balla kërkoi nga strukturat e policisë të mos pranojnë asnjë ndërhyrje, sidomos nga deputetët. Në nisjet e detyrës si ministri i Brendshëm Tauland Balla kërkoi që në strategjin kundër kanabisit të mos hetohen vetëm efektivët e thjeshtë me drejtuesit më të lartë të institucionit që ka marrë për drejtuar, ai kërkoi dhe zbulimin e atyre që i cilësoi keqbërës të mëdhej. Qëndron e vërteta se janë goditur shumë keqbërës të vegjël nën uniform, po keqbërës të mëdhenj më shumë se sa pak për të mos thënë as pak. Madje ai ka kërkuar reagim të shpejt për çdo situatë dhe përgjegjësi, dhe nëse nuk i përgjigjen strategjisë, paralajmëroi shkarkim. Ndërsa kush nuk do të tregojë gatishmërinë për të punuar së bashku, për të shkuar për te vetes, duke e rritur kontributin për kauzën e përbashkët, do ta ketë të pamundur të qëndrojë në pozicionin që ka. Prioritet kërkoi edhe kur parlamentarët kërkojnë informacion konform ligjit, por në rastet kur deputetët ndërhyjnë për favorizime, Balla dha një tjetër zgjidhje. Ju keni detyrën të dëgjoni me respekt sa herë ju bie telefoni prej çdo deputeti. Por për çdo rast që arsye telefonatës përbën ndërhyrje në kryerjen e detyrës tuaj, ju kërkoj që deputetin të etutje ta drejtoni tek unë. Balla tha se policia ende nuk ka kryer punën e saj lidhur me ngjarjen e rënë të Krujës dhe kërkoi arrestimin e djalit dhe vëllait të ish deputetit Rahman Raja. Në takimin e parë që kam zhvilluar me drejtorin e përgjithshëm dhe me drejtorin e Tiranës, kërkesa ime e parë ishte ndalimi sa më parë arrestimi i vëllait dhe i djalit të deputetit ish deputetit Fushkryës, i cili është miku im, ish kolegu im Rahman Raja. Edhe pse theksoi se nuk e krahason veten me asnjë nga pasardhësit e tij në detyrë, kërkoi që policia të mos shihet si pron apo parcelizim. Në territorin e kësaj republike nuk mund do të ketë më feude apo bajrashe, ku mbi ligjin dhe mbi qytetarët janë të fortët dhe nuk mund të ketë individ më të fortë se sa e bardha e vijave të rrugës apo e kuqja e ngjyrës së semaforëve. Sali Berisha doli në një konferencë për shtyp mes ditën e kësaj të hënë për të komentuar vendimin e disa muajve më parë të Britanisë së Madhe që shpallin në Ngrada. Lideri i opozitës tha se vendimi për të shpallur në Ngrada nga Britania është bazuar mbi shpifje dhe tridhime. Për këtë arsye Berisha tha se ka vendosur të padisë për shfifje ambasadorin britanik në vendin tonë.
Ish kryeministri Sali Berisha ka dalë këtë të hënë në një konferencë për mediat ku ka deklaruar se shpallja e tij non grata nga Britania e Madhe është bërë në bazë të fakteve dhe shpifjeve nga ambasadori britanis në vendin ton. Berisha tha ndër të tjera se opozitës po i bëhet një sul nga Idi Rama, George Soros, për ta zgjësuar. Për këtë arsye Berisha tha se ka vendosur që të padisë për shpifje ambasadorin britanik në vendin ton. Një lloj si në rast të sekretarit Blinken, vendosa të padisë në gjykatë për shpifje ambasadorin britanik King Smith dhe titularin pa emër Tom Office që kishte firmosur letrën nga ky institucion me të cilën unë u njoftova. Berisha cilësoi se burimet e Home Office për ta shpallur non grata ishin të Soros, kundërshtarët e tij politik, si dhe mediat si Balkan Insider. Para jush dhe shqiptarëve, por edhe ndërkombëtar i them ambasadorit se uroj që në emër të bandës Elbasanit edhe të bandave tjera përfaqësuesi i tyre Taulant Balla të shpreh të jap një falënderim apo mirënjohje, sepse me akuzat tuaja ndaj meje natyrisht është një përpjekje mirane për të më mbyll gojën, po unë me të njëjtën vendosmëri do të denancoj krimin dhe kriminalët në të katër anët e vendit tim, kudo që të jenë. Ish kreu i demokratëve shtoi se mafia e Sorosit drejton të gjithë artilerinë e shpifjeve dhe të rrëdhimeve ndaj fëmijëve të tij. Alp Telecom ishte kompani shtetërore dhe natyrisht, meqë ishte kompani shtetërore, për të hapë dere e asaj tjetërs duhet të paguante sipas. Por kjo është një mashtrim. Në vitin 2006, Alp Telecom ishte një kompani private në 76% dhe investitori strategjik që i kishte blerë kishte drejtën e parablerjes dhe 26% të aksioneve siç i bleu. Parablerje, vet autori i artikullit shkruan se nuk u gjet asnjë gjurmë e këtij transaksioni dhe se Damir Fazli në atë shkrim mohon në mënyrë kategorike një kërkesë të tillë. Por të gjitha këto fakte ignorohen nga Home Office. Komisioni Ekonomisë ka miratuar projekt ligjin për kultivimin e kanabisit mjekësor. Projekt ligjë është miratuar nën përnen nga deputetet socialist në sal, ndërko që deputetet opozitës e kanë kundërshtuar këtë nismë, duke u shprehur kundër. Ky projekt ligjë do të kaloj dhe njëherë tjetër në komision për të bërë disa ndryshime në disa nena. Mes kritikave nga mazhoranca dhe opozita, Komisioni Ekonomisë ka miratuar projekt ligjin për legalizimin e kanabisit mjekësor. Deputetët socialistë Erion Braçe propozojnë ndryshime në ligj duke kërkuar që të ketë kufizime në sipërfaqen totale të lejuar për kultivimin e kanabisit industrial, pasi sipas tij nuk mund të lihet e lirë në kushtet kur ky vend ka ngatruar kërpin me kanabisin. Zoi përfaqësuesi ministrisë bujqësisë, un jam kategorikisht kundër që në këtë ligj të mos ketë kufizim për sipërfaqen që do të vijë në dispozicion për kultivimin e kanabisit për qëllime industriale ose kërpit. Ta lësh të lirë me ligj do thosht ta lësh të lirë edhe në qeveri. Që do të thot, në kushtet kur ky vend ka kaluar ngjarje të tilla, siç është ajo da bie në malsinë e madhe që është bërë kënga nga këtu deri në Britani, veçanërisht me kërpit apo kanabisin industrial, që pastaj është klasifikuar nga këto institucionet e policisë shkencore si thjesht kanabis dhe jo kërp. E kur diferenca midis kërpit dhe kanabisit është fare minimale për të dalluar edhe në laborator, pa tjetër që kjo në gjykimin tim është e papranueshme. Opozita, e cila votoi kundër këtij projekt ligji, tha se kultivimi i kanabisit do të sjellë pasoja të rënda për vendin dhe se nuk ka asnjë të dhënë se sa do të jetë efekti në ekonomi. Me këtë projekt ligj, kur ta ktheni në ligj, ju në thelb në jetën ekonomike të Shqipërisë dhe në jetën shoqërore, ashtu si kali i Trojës, futeni dhe ndikoni, influenconi, stimuloni krimin e organizuar, krimin e rrugës, krimin zonal, ato bandat gjysmë qeveritare. Në fakt, sot ka fillu lufta për ndarjen e parcelave, janë duke në gjithë Shqipërinë dhe kjo po ndihmohet edhe nga forcat e policisë së shtetit. Marrëveshjet janë duke u stipulu për marrjen e licencave. Zëvendës ministra e shëndetësisë tha se kanabisi i përpunuar do të jetë vetëm për eksport, ndërsa në vend nuk do të shitet asgjë. Komisionit përgjegjës të shëndetësisë propozimin e deputetit Erion Braçe për kufizimin e sipërfaqeve të mbylla me kanabis industrial.
Debati për studentët e mjekësisë vazhdo në Komisionin e Ligjeve, e pranishme në Komision Ministri Arsimit dhe Sporteve Viskushi prezantoi projekt ligjin që obligon studentët e mjekësisë që të fillojnë këtë vit të punojnë për 5 vite në Shqipëri pas diplomimit. Edhe në diskutim Kushi tha se gjithnisma është ndërmarr për të penguar largimin e mjekëve dhe infermierëve nga Shqipëria e për të plotësuar nevojat e vendit për bluzat e bardha. Teksa në Komisionin e Ligjeve, Ministri e Arsimit e Viskushi prezantonte projekt ligjin që detyronte studentët mjekësisë për të punuar 5 vite në Shqipëri përpara se të merrnin diplomën. Këta të fundit nuk u lejuan që të ishin prezent në formë simbolike, një përfaqësues për tyre që ndroi në hyrje të kuvendit ku përsëriten pretendime që kanë dhe arsye pse e kundërshtojnë këtë projekt ligj. Ne bëm dhe një kërkesë në fund që të isin pjesë të gjitha komisioneve në vazhdim. Si pal interesi, si grup interesi që flitet ku flitet ky projekt ligj dhe diskutohet ky projekt ligj për ne, ne duhet të jemi qoftë si dëgjues apo dhe për dëgjues. Kjo kërkesë, me sa duket, as nuk u pranua, por as nuk u refuzua, dhe ndërkohë kur ne jemi këtu duke pritur që të futemi brenda dhe sigurisht të jemi pjesë, ata nuk na pranojnë dhe nuk japin asnjë përgjigje. Në komision, ndërkohë ministri Akushi tha se qeveria është detyruar që të ndërmarrë një hap të tillë në mënyrë që të frenojë largimin e mjekëve nga Shqipëria. Projekt ligji vjen për dy arsye. Si nevojë pra e dy arsyeve. Së pari për të gjetur mekanizma të rinj për të motivuar mjekët që të qëndrojnë në Shqipëri, të punojnë dhe të kontribuojnë në institucionet tona shëndetësore dhe së dyti për të plotësuar nevojat për mjek, për të plotësuar mungesat në këto institucione dhe për një shpërndarje sa më të mirë të mjekve në të gjithë territorin e Shqipërisë, përfshirë edhe zonat e largëta, përfshirë edhe zonat ku nevoja për mjek është edhe më e madhe. Po t'i referohemi të dhënave të OECD-s. Për vendimin e qeverisë është kundërshtuar nga deputetët e opozitës, të cilët kërkuan dhe në komision të dëgjojnë studentët e mjekësisë ose në të kundërt seancat ndërpritej. A jeni ndjeni që ky ligj është antikushtetues dhe bie në kundërshtim me drejtat e njeriut, zgjidhjen e lirë, lëvizjen e lirë brenda dhe jashtë Shqipërisë, referuar kjo nenit 49 të kushtetutës, i cili thot, se cili ka drejt fitoj mjetet e jetesës ti me punë të ligjshme, që e ka zgjedhur ose pranuar vetë. Pra keni juve një përgjigje për këtë hipotezë? Unë bje dakord që qëllimi i projekt ligjit është i mirë, se jo. Dhe thënë, populatës, shoqërisë, i duhet dhënë shërbimi shëndetësor. Por se mjetet që keni zgjedhur, për mua janë disproporcionale, keni zgjedhur kulaçin dhe kërbaçin. Keni zgjedhur kulaçin kur thoni që po, një student i diplomuar i gjendet punë, madje dhe strehim, e keni gjetur kërbaçin, kur thoni nuk ta jap diplomën, nëse nuk vazhdon të japë shërbimin për 5, 3, 2 vite me radhë. Studentët paralajmëruan protestën e radhës të njëjtën në 20 korrikut ku bën thirrje të gjithë qytetarëve të bashkohen pasi siç thanë problematika e tyre prek gjithë shoqërinë. Në mbledhjen e Këshillit Bashkiak që u zhvillua të hënën në Kavaj u miratua me 31 vota pro dhe asnjë kundër. Ndihma ekonomike e familjeve aplikuese që përfitojnë nga programi Bllok Ndihmës deri në 6% nga fondi i kushtëzuar dhe nga buxheti i Bashkisë Kavaj për muajin maj të vitit 2023. Është zhvilluar ditën e hënë në orën 11 në qytetin e Kavajës mbledhja e Këshillit Bashkiak e thirrur nga kryetari i Bashkisë Fisnik Çosja për të parashtruar 6 pika si rendite. Sekretari të Këshillit Bashkiak i ka mbaruar mandati dhe duhet të bëhej procedura emërimit të tij, por për shkaqe procedurale kjo procedurë u shty për në mbledhjen e ardhshme. Në projekt vendim, pika e dytë e rendit të ditës ishte ngritja e komisioneve të përhershme të këshillit, gjë e cila u shty për të rishikuar si procedurë me propozim të antarëve. Sipas propozimeve u pa arsyeshme vendosja një kryetari të komisionit, i cili do të kishte një uri të thella në lidhje me profesionin e tij, gjë e cila do të ishte tepër efektive në miratimin e projekteve në të ardhmen.
Pika e tretë e rendit të ditës ishte projekt vendimi për dhënjën e blok ndihmës ekonomike deri në 6% për familjet në nevojë, gjë e cila u miratua unanimisht nga të gjitha krahët politike. Po ashtu dhe dy pikat e fundit të rendit të ditës që u miratuan ku bënin pjesë përgatitja e programit buxhetor afatmesëm bivendor për vitin 2024-2026 dhe përcaktimi nivelit të pagave për administratën dhe punonjësve mbështetës të bashkisë Kavaj. E cimëtime të tjera informacione, Prokuroria e posaçme kundër korupcionit ka mbyllur hetimet për korupcionin në tenderin në Ministrinë e Shëndetësisë për supervizimin për rikonstruksionin e qendrave shëndetësore në Tiranë dhe Durrës. Durrë ndodhet në burg që për 5 qershore të vitit 2023, ndërsa GKK nuk ka pranuar që t'i lehtësoj masën e sigurisë. Aja akuzohet për veprën penale korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë. Prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar ka përfunduar hetimet lidhur me dosjen e korrupsionit në Ministrinë e Shëndetësisë. Tashmë dosja i ka kaluar GKK-s për gjykim. Në njoftimin e SPAK-ut bëhet me dije se sekretare e përgjithshme Joana Durrën, e cila akuzohet se ka marrë 330.000 lekë të reja rishfet për të favorizuar kompaninë Dricons në mënyrë që të merrte një tender. Ndaj dhe Durrën ndodhet në burg që prej 5 qershori 2023 e tani akuzohet për veprën penale korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë. Po ashtu janë dërguar për gjykim edhe specialistja Laura Shteto, administratori i kompanisë Dricons Vladimir Topi dhe inxhinieri Silvi Shehi, të cilën akuzojnë për veprën penale korrupsion aktiv i funksionarëve të lartë. Joana Durrë akuzohet se mori rishfet 330.000 lekë për të favorizuar kompaninë Dricons në një tender të hapur nga Ministria për Supervizim për rikonstruksionin e qendrave shëndetësore në Tiranë dhe Durrës. Sakaq, parazi janë dhënë zyrtares së lartë nga Laura Shteto, specialiste niveli të lartë në Agjencinë e Ofrimit të Shërbimeve Publike të Integruara. Tenderi në fjalë është loti i njësu për përvizimin e rikonstruksionit të disa qendrave shëndetësore në qarqet Tiranë dhe Durrës dhe vlera e saj në përditësimin e fundit ka 6 milion lekë. Fondi limit i tenderit ishte 805.872 lekë, por kontrata u mbyll me 6 milion, ai sa ishte dhe vlera e ofertës së kompanisë fituese. Vjojme informacione nga ekonomia, Shqipëria është ndër vendet me përqindjen më të lartë të popullsisë në rrezik të varfërisë në Europë, por gjithashtu kemi dhe pabarazi të madhe ndërmjet popullsisë në rrezik të varfërisë sipas banimit fshat-qytet. Eurostat vë në dukje se Shqipëria ka nivel të lartë të popullsisë në rrezik të varfërisë në qytetet e mëdha ku përfshihet dhe kryeqyteti. Në Shqipëri gati 45% e popullsisë në këto rajone është në rrezik të varfërisë, niveli më i lartë në Europë. Shqipëria është ndër vendet me përqindjen më të lartë të popullsisë në rrezik të varfërisë në Europë. Por gjithashtu, kemi dhe pabarazi të madhe ndërmjet popullsisë në rrezik të varfërisë sipas vendbanimit fshat-qytet. Të dhëna tregojnë se gati 60% e popullsisë që jeton në zonat rurale është në rrezik të varfërisë. Në vitin 2021, ky ishte niveli më i lartë në Europë. Popullsia rurale e vendit tonë ka një përqindje të lartë të rrezikut për varfëri në raport me popullsitë rurale në vende të tjera. Rumania rënditet e dyta për nivelin e lartë të varfërisë në fshat, ku rreth 50% e popullsisë rurale me një diferencë 10 pikë përqindje nga Shqipëria. Eurostat vjen në dukje se Shqipëria ka nivel më të lartë të popullsisë në rrezik të varfërisë në qytete të mëdha ku përfshihet edhe kryeqyteti. Në Shqipëri gati 45% e popullsisë në këto rajone është në rrezik të varfërisë, niveli më i lartë në Europë. Maqedoni, Bullgari dhe Rumani, të cilat rënditen pas Shqipërisë, ku popullsia e qyteteve të mëdha që jeton në rrezik varfërie është 30%. E njëjta situatë është edhe në qytetet më të vogla. Në qytetet më të vogla shqiptare, varfëria është më e butë se në qytetet e mëdha dhe se në zonat rurale. Eurostat për llogarit se rreziku i varfërisë në qytetet më të vogla përfshin 29% të popullsisë. Ky tregues është më i ulët se në fshat dhe qytetet të mëdha, por sërish është më i lartë se në qytetet e tjera të Europës. Gjithashtu Hendeku për rrezikun e varfërisë qytet-fshat është më e larta në Shqipëri në krahasim me vendet e tjera të Europës. Tani uftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territorin shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Depërtimi i anticiklonit afrikan do të sjellë masa ajrore të thata dhe të nxehta, duke bërë që të ketë temperatura të larta në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 19 gradë Celsius.
ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 41 gradë Celsius. Era do të flyme një shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metër për sekond në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër 25 deri 41 gradë Celsius, Kukës 20 deri 27 gradë Celsius, Peshkopi 26 deri 32 gradë Celsius, Tiranë 26 deri 38 gradë Celsius, Durrës 26 deri 31 gradë Celsius, Kavaj 27 deri 31 gradë Celsius, Elbasan 25 deri 39 gradë Celsius, Berat 25 deri 37 gradë Celsius, Korçë 19 deri 28 gradë Celsius, Vlorë 26 deri 32 gradë Celsius, Gjirokastër 24 deri 36 gradë Celsius, Sarandë 26 deri 35 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 18 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 34 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin një blindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë 19 deri 31 gradë Celsius, Podujev 18 deri 30 gradë Celsius, Skënderaj 19 deri 32 gradë Celsius, Pej 21 deri 30 gradë Celsius, Prishtinë 20 deri 31 gradë Celsius, Gjakov 25 deri 34 gradë Celsius, Malishev 22 deri 32 gradë Celsius, Gjilan 20 deri 32 gradë Celsius, Ferizaj 24 deri 31 gradë Celsius, Kaçanik 22 deri 30 gradë Celsius, Prizren 23 deri 32 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.